Prokurorët filluan të paraqesin argumente duke shfaqur videon e plot të filmuar nga një dëshmitar që tregonte se si policit Chauvin po mbante gjurin në qafën e George Floydit, ndërsa njerëzit në rrugë po i kërkonin atij ta hiqte. Ajo që ndodhi është e qartë, than prokurorët. You will learn that on May 25th of 2020. Do të mësoni se me 25 maj të vitit 2020, zoti Derek Chauvin tradhtoi uniformën e tij kur ai përdori forcë të epruar dhe të paarsyeshme ndaj trupit të zotit George Floyd, tha prokurori Jerry Blackwell. Avokatët e policit Chauvin thanë se videot e tjera që juria ende nuk i ka parë dhe dëshmitë të tjera do të japin një pasqyrë tjetër të ngjarjes. The evidence will show. Prova do të tregojnë se zoti Floyd vdiq nga aritmia kardiake që rezultoi nga tensioni i lartë, sëmundjet koronare, marrja e metamfetaminës dhe fentanolit dhe adrenalina që përshkonte trupin e tij, tha avokati i mbrojtës Eric Nelson. Prokuroria tha se dëshmitë mjekoligjore do të tregojnë se zoti Floyd vdiq në duart e ish policit që përdori forcë të epruar. Floyd akuzoi se kishte përdorur një $20 të falsifikuar, për të cilën prokurorët thanë se ai mund të merrte një gjop të thjesht në vend të konfrontimit fizik. Avokatët mbrojtës të zotit Chauvin thanë se Floyd i bëri rezistencë arrestimit, ndërsa prokurorët thanë se pasi u vunën kontroll, ai kishte vështirësi me frymarrjen. Vdekja e George Floydit shkaktoi protesta në të gjithë botën kundër mënyrës së trajtimit të afrikano-amerikanëve nga policia, por avokatët e të dyja paleve thonë se rasti do të përcaktohet nga faktet. It's about the evidence in this case. Çështja ka të bëjë me dëshmitë që ju do të ishini gjatë këtij gjyqi. Jam dakord me prokurorin e shtetit, nuk ka asgjë më shumë se kaq, nuk ka kauza politike ose sociale në sallën e gjyqit, tha avokati mbrojtës Eric Nelson. Por rasti është gjithashtu një provë për sistemin juridik, thot djali i udhëheqësit televizis për të drejtat civile. Amerika dhe bota po shikojnë nëse sistemi juridik po funksionon dhe ne do të jemi në gjenje të vendosim për këtë gjatë këtij procesi gjyqësor, tha Martin Luther King i III, djali i udhëheqësit televizis për të drejtat civile. Gjyqi pritet të zgjasë rreth 4 javë dhe po ndiqet me vëmendje në vend dhe botë.